Kosova ka shënuar një tjetër bilanc tragjik të viktimave nga COVID-19. 15 persona humbën betejën me sëmundjen 24 orët e fundit, ndërsa testimet kanë zbuluar 226 të infektuar të rinj. Sistemi shëndetësor po përballet me mungesë kapacitetesh dhe kërkon më tepër personel mjekësor pasi një numër i konsiderueshëm punonjësish janë infektuar me koronavirus. Kryeministri Abdullah Hoti ka vizituar këtë të premte qendrën klinike universitare dhe deklaroi se gjendja është rënd, por përballja me pandeminë është mision kombëtar. Unë sot falenderoj qytetarët, gjithë që po i respektojnë masat. Është ditë feste, po duket apeli që kemi bërë si qeveri bashkë me gjitha institucionet tjera dhe me aktorë tjerë të përfshirë këtë në menaxhimin e kësaj situate kanë dhënë efekt. Unë shpresoj që të vazhdoj kjo gjendje, që njerëzit jenë të plotësisht të respektojnë masat, jenë vetëdijshëm që jeta është mbi gjitha, sepse vetëm kështu ne mund ta menaxhojmë këtë situatë. Rrugët e Prishtinës duken thuajse të boshatisura. Njerëzit janë ndërgjegjësuar për mbajtjen e maskës, ndërsa xhamit kanë qenë të mbyllura edhe në festën e Kurban Bajramit. Në Kosovë numri i përgjithshëm i të infektuarve me koronavirus i ka kaluar 8000, 5000 prej të cilëve janë shëruar. Edhe në vendet e tjera të rajonit, situata e shkaktuar nga pandemia mbetet shqetësuese.